shumë persona, edhe për shkak të kronicitetit që kanë këto sëmundje, mërziten ose kërkojnë një zgjidhje tjetër alternativ, duke rënë pre shpesh e këtyre sajteve ose reklamave të gabuara, të cilat i paraqesin disa suplemente në shumicën e rasteve si medikamente çuditbërëse. Për vetëm 125.000, dhe sa terapin për një muaj e keni zotri 2 plus 2 për vetëm 102.000 të vjetra. Sepse një pako zotri e cilë është 28.000 lek të vjetra është për një javë përdurim. Ky çaj e zvëndëson insulinën? Po, ka me, vetëm se dush me pi regullis. A mundë një zotri me më tregu probleme tjera shëndetësore ju apo të familje sa keni? Sepse si që treguan në fillim, kena kompanje për mjekësi alternative, kena produkte bio për çfarë do lloj sëmundje. Ka betula, ka juniperis, ka mirtil. Të tëra këto si droga bimore, në farmaceutik quhen droga bimore. Pasi drogë bimore kuptojmë komplet bimën apo pjesë të saj, të cilat përdoren për të trajtuar një diagnozë që janë të thara. Asgjë nuk është e re në përmbajtjen e këtij produkti. Është një formulim si shumë formulime të tjera që mund t'jenë, që në mënyrë absolute nuk është çuditbërës. Unë personalisht nuk kam Facebook, kam vetëm një faqe profesionale të shoqatës dhe nuk kisha ndjeni, por miqtë e mi më vun ndjeni, pra fillova të marr mesazhe në të cilat miq, por edhe familjar, edhe koleg më vun ndjeni dhe për abin më të madhe dhe disa për tyre dhe e kishin besuar, pra lajmit që unë isha autori i këtyre postimeve apo i këtyre reklamave. Kam përshtypjen që duhet ishin disa portale ose disa faqe dhe duke që ishte një gjë e orkestruar dhe organizuar mirë sepse ishin postime siç ma merr mendja të sponsorizuar sepse ishin shumë agresive që dërgoheshin pra përdoruesve të Facebookut ku i bëje reklam me emrin tim. Ne na duket sikur bar veterinar çlidhje ka me barin dhe barin human. Suplement çlidhje ka, është shtesë ushqimore. Të tëra këto që thash shtesa ushqimore apo barna veterinare janë produkte të një industrie, të industrisë farmaceutike. Amerika ka të njëjtin institucion që kontrollon ushqimin, barin human, barin veterinar, sepse ne mund ose ne i shqiptojmë të veçanta produktet mlidhen tek një përfitues që është njeriu.